Përshëndetje dhe mirëmëngjes të gjithëve në këtë ditë të hënë, në këtë javëtër e dhe në këtë kohë, le të themi shumë të mirë, të këndshme me një herë jashtëzakonisht të ngrohtë, kështu ka nisur mëngjesi në Tiranë, por jo vetëm. Sigurisht që po, data 15 shkurt dhe në fakt një fllat na shoqëronte në këtë mëngjes. Nuk e dim se çfarë do të ndodhë me orët në vazhdim, por kemi minutazhin tonë që i dedikohemi motit për t'ju informuar me temperaturat konkretisht. Megjithatë, nisim bashkë një ditë re, por dhe një javë të re, pasi kemi lënë një fundjavë me goxha zhvillime dhe me një vizitë e rëndësishme, sikurse ishte ajo e ditës së djeshme. Sikurse ishte ajo e ditës së djeshme, natyrisht edhe me zemra të shpërthyera, gjithë të përvoluara. Kishte shumë zhvillime. Dje kaluan me mënyra të tyre të ndryshme edhe këtë ditë interesante. Mirë, kthehemi në studio. Me Angjël Musain, drejtori Gazetës Telegraf, pas pak minuta shpresim edhe zotin Gazmen Doketa. Angjël, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për prezencën në studio. Një ditë, një Shën Valentin amerikan, me mesazhe shumë të rëndësishme, e ju e keni përcjellë edhe në gazetë, dhe një ditë e rëndësishme e diel specifik ndryshe. Në këtë na i tha Yll Durgjeri që pardjet, domethënë, do jetë i tillë domun i përzier Shën Valentin, por Shën Valentin me mikpritje amerikane, domethënë, dhe ashtu ndodhi. Shqiptarët këtë ditë do ta mbajmë mend për dy gjëra, e para që e lan pak atë festën tradicionale të tyre, edhe i kushtuan më shumë mikpritjes, jo aq shumë në porrugë sesa në shtëpitë e tyre apo nëpërmjet televizionit, të cilët e përcollën në të gjithë kohën që nga momenti i mbrojtjes së deri sa u largua. Gjithsesi ajo ishte një vizitë e suksesshme, një vizitë e shënuar, një vizitë që ka vlera për ne si kom shqiptar. Një vizitë e cila u tregoi të gjitha qarqeve, ndoshta edhe antishqiptare, po sidomos atyre lindore, që pavarësisht se diplomacia shqiptare çalon dhe ka probleme të jashtëzakonshme, përsëri ne jemi mbas tyre dhe do të jemi në mbështetje të tyre. Dhe ky ishte mesazhi i parë. Duke pasur parasysh që ai vinte nga konferenca e Munich, duke pasur parasysh që dy ditë më parë ishte konferenca e sigurisë rajonale dhe globale, ku pati acarime të jashtëzakonshme dhe përplasje midis Rusisë dhe vendeve të perëndimit, sidomos vendeve të NATO-s, aq sa deklarata e kryeministrit Medvedev u konsiderua si një shenjë mos aprovimi edhe për situatën e rëndë në Siri, pastaj foli me tona teje të ashpra dhe tha ne do të vazhdojmë influencën tonë të shtrihemi duke u rikthyer në vendet që kemi qenë, pra aludonte edhe për Ballkanin, pjesë të cilës ishim edhe ne ose jemi edhe ne si Shqipëri, ose vende që ndante lindje me perëndimin dhe ne kemi diskutuar shumë herë. Dhe në të kuadër vizita e Kerrit kishte një lloj, ishte shumë dimensionale. Ishte për këto probleme që thamë ne, që ai donte t'i thoshte Rusisë që ne jo vetëm këtu nuk do të lëmë, por ne edhe vendet baltike të cilat kemi instaluar, të cilat i kemi futur në gjirin e NATO-s, do instalojmë një mbrojtje speciale për ta dhe u deklarua dhështimi i buxhetit të jashtëzakonshëm për vendet e NATO-s. Nga ana tjetër ishte problemet e brendshme që nuk u bën publike, por që dihet tashmë sepse u pranua edhe nga vetë ministria e mbrojtjes, që është problemi i muxhahidinëve. Dhe problemi tjetër, po kaq i rëndësishëm, ishte problemi i sigurisë, pasi vendet e lindjes do ta përdorin Shqipërinë ndoshta nesër pas nesër si një port për të futur në perëndim. Qoftë për sa i përket refugjatëve sirian, Turqia nuk po pranon të mbajë më, madje ka deklaruar që nuk mund të mbajnë dot më një numër të tillë, dhe të vetmja mundësi edhe për shkak të kushteve klimatike është që të kalojnë nga Shqipëria. Dihet që ne jemi çikt vakat, kemi edhe shumë mënyra për të lëvizur. Kemi detin, kemi kufit e hapur dhe kjo situatë kërkon dhe një lloj orientimi dhe angazhimi dhe më së miri i përmbushi pikrisht vizita e John Kerryt. Dhe mesazhi ishte i drejtë për drejtë, i zbardhur edhe mesazhi ishte i drejtë për drejtë që Shqipëria në rrugën e durr. Shqipëria ishte në rrugën e durr sepse ai të parën gjë që kërkoi përse përket politikës brendshme ishte reforma dhe ngulmoi shumë herë reforma. Tani ndoshta sekretari amerikan ka shumë dieni, por edhe ai do të ruaj disa ekuilibra, sado që u mundua të ishte deri diku i drejtë për drejtë, dhe ata që shtrojnë alternativën ose që shtrojnë më vonë në tapetin mbi të cilën do të lëvizë politika shqiptare, janë të tjerë nga mbas, sepse në kohë që ti diskuton që ne duam një miratimin e reformës, ku bëhet fjalë reforma ligjore, paketa e byrosë hetimit, problemi është që kujt ja kërkon? Ja kërkon pikrisht kësaj klase politike dhe këtyre politikanëve, të cilët në fund fundit janë këta përgjegjësit në këto 25 vite të gjithçka e të mirë apo të keqe. Dhe kjo gjë nuk u pa dhe nuk u tha. Ndoshta nuk e di se sa
në ditët që vijim, sepse dje situata ishte e ngrohtë, sot disi ka filluar të freskohet, por jam i bindur shumë mirë që në ditën e vijim do ketë shumë analiza, ndoshta edhe analiza shumë të fuqishme për sa i përket kësaj vizite dhe lojës ose me fshtësisë të diplomacisë shqiptare dhe protokollit shqiptar. Pse them këtë? E them sepse vajti një presidenti i Republikës, vajti u takua me sekretarin amerikan aeroport 3.6 minuta. Nuk ka bërë vaki, nuk ka një rast të dytë, nuk është etike, nuk është morale, nuk është profesionale. Mbritit e zoti Mëngjes. Faleminderit për prezencën. Zoti Oketa nga Frymarrja Demokratike, natyrisht edhe një personazh i njohur në fushën e politikës shqiptare, po ngjëll. Kështu që vizita e presidentit ose pritja e tij në aeroportin e Rinesit, kushdo qoftë sekretari amerikan i shtetit, nuk la një shenjë të mirë, qoftë për sa i përket protokollit, qoftë për sa i përket qytetarisë, qoftë për sa i përket një lloj jo respekt, po mua më duk një lloj porulje, pasi u ka përzinu të gjitha masat. Nuk mundet të rrinë numri një, ai që përfaqëson unitetin e kombit shqiptar, ta presi 3 minuta. Kur fare mirë, presidenca është shumë afër Rognerit, në të cilë nuk bëdhe takimi, aty mund të gjendej dhe brenda Rognerit një ambient që mund të bëjë një takim, madje sekretari amerikan bëri dhe takime me qytetarët, të cilët me të drejtë kishin dalë për ta falendëruar e përshëndetur, edhe nuk mund të gjejë dhe një kohë tjetër. Unë mendoj që kjo është një problem, themun, që i lën peng nga protokolli shqiptar dhe takimi që u bë, mund të ishte për te të gjitha ndodhive edhe një lloj tërheqje veshi për ata që organizojnë protokollin shqiptar, sepse kemi vënë re që gjithmonë ka përplasje. Nuk futet presidenti, futet kryeministri, nuk futet ky, del ai tjetri. E para dhe dyta ishte vizita në parlamentin shqiptar. Me të drejtë u diskutua qoftë në qarqet e brendshme, qoftë edhe nga analistët e departamentit amerikan, qoftë edhe në atë projekt idenë e shpërndarë gjatë kohës që zoti Kerry ishte në Tiranë, që zoti Kerry nuk mund të flisë sepse nuk mund ta duronte dot shtypi dhe media amerikane që ai të flisë para një parlamenti ku ne po përgatisim ligjin për byron e hetimit, po përgatisim ligjin për dekriminalizimin dhe në parlament ka një grup të madh të kriminalizuarish deputet, të cilin është plotësisht e vërtet, sepse janë të certifikuar si trafikant edhe ose të përzier në trafikun e drogës, të qenjeve njerëzore, të prostitucionit, të pastrimit të parave dhe plot tjera. Por në fundit kujt ja kërkon? Atë nuk e ke vënë as ti as unë. Ata i ka vënë pikërisht këta lider politik me të cilët ti u takove, u përshëndete, u përqafove, i falenderove, u the jemi rrugë të mbarë, për çfarë jemi rrugë të mbarë? Pra ata deputet që ke vënë atin, që ke mbushur parlamentin me kriminal, me ato listat e mbyllura. Pra prandaj kërkohet një analizë dhe unë jam i bindur që në javën që do vi do kemi një analizë shumë herë më të hapur, më të zgjeruar dhe pas një lloj ngarkese. Amerika është në mënyrën më absolute partneri jon më strategjik, por neve duhet të themi të bardhës të bardhë, të zezës të zezës. Okay. Shkojmë në hapësirë publicitare, vjojmë bisedën, është bashkuar me ne dhe zoti Oketa, vim pas fare pak sekondash. Mirë, kthehemi në studio. Zoti Oketa, një ditë shumë e rëndësishme dje dhe mesazhet ishin të drejtë për drejta. Takime me kryeministrin, me liderin e opozitës, me presidentin pak minuta në aeroport. Mesazhet drejtë për drejta, përsa i përket edhe pjesës reformës në drejtësi shumë të diskutuar. Sigurisht që është një vizitë shumë e rëndësishme. Në radhë parë për vetë Shqipërinë, por besoj se shkon edhe më gjërë se sa kaq. Edhe për gjithë rajonin, për faktorin shqiptar, jo vetëm Shqipëri, por edhe në vendet fqinj ku shqiptarët, Kosova sigurisht është shteti kryesor që në raport flas popullësia që banohet nga shqiptarë, por edhe për shqiptarët e Maqedonisë, Malit Zi, Preshevës. Është vijimi një vizite në rajon të bërë muaj më parë nga sekretari Kerry, dhe nuk është hera e parë që zyrtarët amerikanë, të cilët do nivel, vizitojnë Shqipërinë dhe japin mesazhe të qarta. Problemi është që si përthyen dhe reflektohen këto mesazhe të zyrtarëve amerikanë dhe si politika shqiptare me ato metodat e saja balkanike, bas pak ditës fillon dhe flet për çështje tjera. Dhe atëherë kur i intereson sigurisht mban qendrën e vëmendjes
disa tema shpesh erdhet parëndësishme, siç mund të jetë për shembull diskutimi se këtë zyrtar shqiptar e takoj për 30 minuta, tjetrin e takoj për 5 minuta, me këtë qëndroj më shumë, me këtë doli më shumë fotografi apo me atë doli më pak. Pra detaje fare të vogla. Edhe media amplifikon. Si padashje bëhet pjesë e lojës politike, ose edhe me dashje. Sigurisht, fatkeqësia është që këto mesazhe nuk përcillen nga politika shqiptare ashtu siç duhet. Jo më larg se sa dje, që sapo u largua sekretari Kerri, pak a shumë, le të themi, kishim dy lloj qëndrimesh për sa i takon mesazheve që u përcollën. Për shembull, rast se analizojmë deklarimet e kryetarit të opozitës, zoti Basha, nuk është se u shpreh qartë që po, ne do ta miratojmë reformën e drejtësi. Teknikalitetet, nëse do të mbetet ky variant apo i variant tjetër, nëse do të mbetet varianti i Komisionit të Venecës apo një variant tjetër, janë çështje të cilat mund diskutohen brenda le të themi sallës kuvendit apo në takimet e grupeve që negociojnë reformën. Deklarimet dje duhet të ishin të qarta, të prera, po biseduam për reformën, është e padiskutueshme që do të miratohet. Besoj kjo do të ishte reflektimi më i mirë përkundrejt mesazheve që përcolli zoti Kerri. Përsëri një herë kemi ju në sot mëngjes transmetuat një kronikë që i referohet dhe vizitës së sekretares së shtetit zonjës Clinton. Po, ishte inserti i dhe ajo ka qenë nga Zapicari, fjalimi i saj që mbajti në kuvend dhe këtu bie dakord me zotin Angel që ndoshta arsyeja që sekretari Kerri këtë radhë nuk përcolli një fjalë në kuvendin e Shqipërisë pikërisht mund të jenë arsyeja kryesore fakti që ai institucion mos harrojmë me një rezolutë të tij në dhjetor të 2014-s ka pranuar që është i kriminalizuar. Dhe sigurisht edhe atëherë përcollën mesazhe shumë të qarta, mesazhe shumë të forta për se i takon luftës kundër korrupsionit, nevojës për një sistem. Në fakt u devijua se si u dhe sot ndodhemi një situatë akoma më kaotike me një institucion siç është kuvendi i Shqipërisë shumë herë ose ndoshta nuk mund të krahasohet me më pashmit, është absolutisht institucioni më i dobët, kuvendi i Shqipërisë më i dobët që ka pasur ndonjëherë në historinë e tij Shqipëria. Dhe kur them historinë, ndoshta në historinë 100 vjeçare. Dhe po ngjelle u artikulua më shumë pjesa e kriminalitetit se sa opozita për reformën. Duhet thoj edhe këtë tjetrën që zoti Kerri të paktën edhe te vizita që bëri në Muzeun Historik kur doli, jo pa qëllim mendoj unë, dikush nga ata njerëz që ishin, i tha me të drejtë që unë jam kosovar dhe ai ndaloi gjatë. Edhe ai ishte një lloj mesazhi për Kosovën. Pra ai gjeti mënyrën, vendin për të dhënë një mesazh për Kosovën, pasi u hodhën shumë idera që Amerika po të rriqet, Amerika na ka lë kështu, janë sa gjëra sikur nuk po shkojnë mirë në Kosovë, mbas atyre përplasje, revoltave. A është një diçka spontane apo për momentin një mesazh? Ata që janë mjeshtër të diplomacisë din të organizojnë shumë bukur gjërat. Din në mënyrën më të shkëlqyer. Mund ta bënte edhe me dorë etikte. Por ndaloi e dha mesazhin në mënyrë të saktë dhe të prerë dhe pikërisht këtë mesazh që nuk e japim ne dot, ne diplomacia jonë. Për analogji, sepse është problemi Kosovës me drejtë tha zoti Oketa, është problemi Maqedonisë që është në prag zgjedhjeve, situatë rënd, është problemi i një rezolute që kanë bërë shqiptarët e Malit të Zi, të cilët ja kanë drejtuar departamentit amerikan dhe Kongresit për problemet dhe situatën dhe për shpërnguljet që po ndodhin në zonat shqiptare të Malit Zi. Po pikërisht tash njëra ata ditën në mënyrë diplomatike të gjejnë mënyrën dhe metodën, pasi janë mjeshtër të kësaj gjë. Jo pa qëllim të ne ka shumë probleme, çalojnë shumë gjëra. Pa kohë më parë, ne me të drejtë trajtuam që janë këto miliona euro, mijëra euro që hidhen tek dhe ekonomistë për të krijuar një mazh ekonomik që vendi Shqipëria është në mënyrën po ecën në rrugën më të mirë. E diti që u bë samiti i Davosit dhe nuk vajti asnjë përfaqësues në Shqipëri? Ure të paktën merrte ato fletushkat ish përndante, ato që u paguam me taksat e shqiptarëve. Ne flasim për sigurinë rajonale, jemi e vendi aleant i NATO-s, partner të demokracisë, të zhvillimit dhe të prosperitetit. Po e diti që në mbledhjen e sigurisë që u bë, që është niveli më i lartë, nuk vajti asnjë përfaqësues. Ja pra këtu çalojmë ne. E çfarë kërkojmë ne atëherë më tepër? Ndërsa për sa i përket, nëse duam të rikthehemi edhe një herë problemeve të
problemet të brëndshme, qoftë opozitës, unë kam qenë dhe jam i prerë përsëri që ky lloj ligji përbyron hetimit, mënyra se si kërkohet të kalohet, mënyra se si duan ta vënë në sqetull politike nuk ka vlerë, nuk do të ketë vlerë, do jetë thjesht ose një gjuhë të shtrigësh ose një ligj i destinuar të vdesë ende pa lindur. Ende pa lindur. Zoti Joketa, një histori ju e cekët pak varet si, si reflekton politika, se sekretar shteti kanë ardhur pothuajse të gjithë në një farë mënyre, por varet si reflekton një kohë që ligji për dekriminalizimin së poshtojnë ditët dhe po anatemohet fakti që nuk po vijet në funksion, nuk po zbatohet. Tani sigurisht që reforma drejtësi, përfshirë dhe kjo byroja e timit që është një çështje shumë e diskutuar apo është në qendër të vëmendjes, natyrisht janë reforma shumë të rëndësishme dhe duke dashur që të mos jemi paragjykues, le të themi që do të shënoj një zhvillim pozitiv në raportin që shteti shqiptar ka me ligjin. Por nga ana tjetër nuk duhet të sepse është krijuar një lloj perceptimi nga që flitet kaq shumë për këtë çështje sikur me të miratuar kjo byroja e hetimit, korrupsioni do të ikë nga Shqipëria, nga Afrika, do zhduket nga sy të këmbët. Nuk besoj se është do të ndodhë një situatë e tillë. Pasi tek e fundit, qoftë reformën e drejtësi, qoftë byron e hetimit, ata të cilët do ta bëjnë, ata të cilët do ta zbatojnë janë po kjo klasë politike shqiptare dhe po ata përfaqësues të sistemit drejtësisë. Dhe i referohem qoftë përfaqësuesve të prokurorisë, qoftë atyre të gjyqësorit nesër që do t'japin drejtësi. Domethënë nuk është se do të vinë një ekip i ri prokurorësh apo një ekip i ri gjyqtarësh, klasa politike shqiptare do të ndërpresë gjitha urat e komunikimit, do t'japë një pavarësi gati-gati absolute sistemit drejtësisë. Pra prap do të ketë probleme në një farë mënyrë, të cilat nuk zgjidhen në mënyrë të menjëhershme sapo kjo byro të nisë të jetë aktive. Nuk duhet besoj se ka njëri i cili ndjek zhvillimet politike në Shqipëri, apo ka një memorje të zhvillimeve politike gjatë 25 viteve, apo qoftë edhe nga eksperienca jetësore në cilin do sektor, që të shpresoj që brënda 24 orëve situata nga e zezë do të bëhet e bardhë. Do të ishte një naivitet. Por kjo nuk do të thotë që kjo reformë nuk duhet, nuk do të thotë që ne duhet vazhdojmë të jemi mos besues. Sigurisht do të ishte shumë pozitive në rast se kjo reformë do të dakordsohej, dhe kur them dakordsohej jo për interesa politike apo kalkulime politike të cilido individi apo kampi politik, pasi kemi pasur raste për shembull dhe kemi raste shumë të freskët. Marrveshjen e prillit 2008-s. Brënda një nate, zoti Berisha, zoti Rama ranë dakord, ndryshuan kushtetutën, elementin që përbën themelet e një shteti, brënda 24 orëve, me një konsensus, me një shumicë absolute në kuvend, dhe sot ndodhemi në një situatë që kemi një kuvend të kriminalizuar. Pasi reforma u shoqërua dhe me ndryshime të kodit zgjedhor. Janë gjëra që i kemi thënë dhe stërthënë, zoti Rama do të kodin zgjedhor, zoti Berisha do të sistemin e drejtësisë. Që kështu, në një situatë të tillë, kur akoma drejtësia vazhdon të ketë varësinë nga politika, diku për interesa politike, diku për interesa ekonomike, diku për favore që shkëmbejnë midis politikanëve dhe gjyqtarëve, apo një pjesët sistemit prokurorisë, atëherë është pak në evitet të shpresosh që brënda 24 orëve do të ndryshoj gjithçka. Do të ndryshoj gjithçka. Po ngjëll. Ne nuk kemi vuajtur në fakt në vazhdimësi të kësaj që tha zoti Joketa, ne nuk kemi vuajtur për mungesë ligjesh, ne kemi vuajtur për zbatimin e ligjeve. Natyrisht. Ne aktualisht edhe me këtë ligje që kemi aktualisht, ne kemi gjykatë të krimeve të rënda, ne kemi prokurori të krimeve të rënda. Pavarësisht se byroja kombëtare timore do krijohet për të hetuar funksionarët e nivelit të lartë, se ky është qëllimi dhe objekti që në hyrje të ligjit ky është problemi, kush e ka penguar, qoftë krimet e rënda, qoftë prokurorin, qoftë gjykatën, po edhe strukturat brenda Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Drejtorisë së Policisë së Shtetit në ligjin për policinë e shtetit i kanë përcaktuara. Kanë drejtorinë e krimit ekonomik, të pastrimit të parave, krimit kundër personit, krimit organizuar, i ka të gjitha me trafikut të drogës. Problemi është a do i zbatoj njerëj këto apo nuk do i zbatoj? A do jetë e kapur
ky institucion dhe do jetë I pavarur, apo do të vazhdoj si që po vazhdoj në sot e kësaj dite, që Ministria e Brendshme është tërësisht dhe politikisht ende e lidhur dhe e varur nga politika dhe nga partia, deri dje ishte e partisë së djathtë, sot e ka marrë partia e majtë, deri dje kishte Flamur Noka, sot e ka Sajmir Tahiri, problemi a do krijojmë dot ne të shkëpusim institucionin e ministrit nga policia e shtetit, do të bëjmë të njëjtën, do të ecim paralelisht me të njëjtën raport që duhet të ecin ministri mbrojtjes, do të thotë Oketa ka qenë vetë di më mirë me shefin e shtabit, I cili ka një pavarësi tjetër, pavarësisht e politikat I bën ministri. Po jo të ndryjë në detaje, jo të ndryjë policit marr ai ministrit edhe me radio në dorë. Është e pafalshme vetëm në Shqipëri ndodh ministri I brendshëm me radio dele drejton operacion. Kush e timër? Po nuk lejon ligji më fare. Bilesi nuk duhet të dish, shumë gjëra duhet të dish fare, se s'ke drejt fare të dish. Janë institucione të tjera të specializuara dhe të certifikuara që duhet të dinë këto gjëra. Institucionet ligjbatuese. Kemi edhe pozicionin e ngjëllë të kryetarit të kuvendit që ka artikuluar gjithmonë faktin që bini dakord, ne s'do bëhemi penges, do ta miratojmë në çdo moment këtë. Qoftë duke I dhënë më shumë hapësirë pjesës të opozitës të jetë gjithë përfshirëse. Deklaratat e Zotit Meta I lanë paka shumë të shokuar të gjitha palët, pasi mendoni që Meta mund të ishte ndoshta njeriu që do vendoste ose do të kalon në kraunën të cilën do të vendoste Meta, do ishte dhe balanca e ligjit e miratimit ose e mos miratimit. Meta e hodhi në tavolinë të dyja palëve, pse ja solli ligjin e vet, I kërkoi dhe PD-s urgjentisht sillni dhe ju mendimin tuaj dhe normale ta neve do ta mbështesim, do t'i përplasim të dyja projektet, rëndësi ka që ato të jenë brenda ligjit dhe të mos shkelet ligjet e tjera dhe nenet e tjera të kushtetutës që bien në kundërshtim me këtë ligj që solli. Nuk mundesh ti dhe me ta ndoshta me të drejtë, nuk mundesh që t'ja lësh në dorë ministrit të brendshëm që të bëj të marri çelësat dhe Shkopin dhe prangat dhe të filloj që ditën që do të kaloj ky ligj, të filloj përgjimet, arrestimet, të nisi jetimet, sepse boll që ti tjetrin ta marrësh, ta ndalosh, ta arrestosh, ta denigrosh, ta lësh disa ditë në dhomën e izolimit, sot edhe pak me një lloj amplifikimi të mediatik, ti mund ta bësh fakt të krye edhe hajde gjeje nesër pas nesër se ç'do ndodh. Faktet janë të shumta dhe të pafundme. Kemi me 10 qindra politikan, ish politikan, funksionar, specialist, ekspert që ty po të marrin sot parat, po të marrin në Shqipëri, po të marrin edhe në gjykatat e drejtave të njerëzit në Strasburg për shkeljet pikërisht ndalimet, arrestimet e paligjshme dhe të pamotivuara, por thjesht pasionante të një lideri të caktuar politik të asaj kohe që ishte dhe sidomos të kësaj periudhe që jemi neve tani. Mirë, një situatë e cila do vazhdoj, marsi pritet një tjetë një pranverë shumë interesante. Zotë Oketa, ka si impakt për pozicionin e subjektit tuaj politik, përfundimisht e keni konfirmuar që si lexuat zërat e para disa jave për një aliancë të mundshme me Partinë Demokratike? Sepse kjo prodhoi dhe lajmë në i farë mënyre. Ishte lajmë. Po, nga njerë në munges të lajmeve, sigurisht përpiqen që të gjejmë edhe aty ku të paktën për ne nuk është se ka lajm. Ju vetë në pyetjen tuaj, ju absolutisht. Ju vetë në pyetjen tuaj I quajtët zëra. Dhe për sa kohë quhen zëra, sigurisht nuk mund të bëhet fjalë për një ftesë zyrtare. Megjithatë, janë procese krejt normale. Le të përpiqemi të shohim pozitivisht këto zëra. Ajo që ka I bën jo serios, është e para fakti që hidhen si për konsum të ditës në studio televizive, dhe më ajo që ja ullë akoma më tepër në vlerën këtyre rezerva, është fakti që ka një lloj mendimatësie le të themi në këto që ju I quani ftesa, por në fakt nuk janë ftesa. Pasi në rase ata që artikulojnë janë në pozicionin e tyre dhe thonë që në rast se ata të tjerët e mendojnë si kështu si ne dhe le të vinë, atëherë sigurisht nuk bëhet fjalë për një ulje normale dhe një ndërtim në një strategji, le të themi, normale me disa forcave ndryshme politike. Që kështu absolutisht nuk duhet konsideruar si ftesa serioze. Dëshirë periferike. Del një përfaqësues në media, I ndodhur në një situatë që I bëhet një pyetje, do të thotë diçka dhe e thotë, dhe kaq këtu mbaron. Megjithatë, kjo nuk është se
përbëndo një shqetësim të madhë për ne si frymëre demokratike. Sigurisht që ne kemi thënë disa herë, besoj dhe vetë qëndrimet, profili ynë politike, konfirmon faktin që ne jemi një forcë moderuar politike. Nuk i kemi parë asë një herë bashkëpunimet, ulje në tryeza bisedimesh me disë forcave ndryshme politike, për kundrazi i stimulojmë, i nxisim të tila bashkëpunime. Jemi deklaruar gjithmonë që edhe midis mazhorancës aktuale dhe opozitës duhet ketë një frym tjetër të ndryshme nga ajo që ka ekzistuar në Shqipëri për gjatë 25 viteve, ku ai që është në opozit synon të nxi në maksimum atë që është mazhorancë dhe kur ndrohen rolet bëhet e njëjta gjë, por në sens të kundërt. Që kështu, ky është qëndrimi ynë për sa i takon atyre zërave. Nga ana tjetër, të mos bim në këto lloj elementës cilët të rreqin vëmendjen nga ato çka ne i quajmë shumë të rëndësishme, e vetëm për fatin politik Frymës së Re Demokratike, por për fatin e sistemit demokratik në Shqipëri. Për të kthyer dhe për të vazhduar pak a shumë me pjesën e parë, supozojmë që nesër u realizuar reforma në drejtësi, do të ishte gati-gati gjysmake në këndvështrimin tonë, në rast se nuk do të vazhdoj me të njëjtin intensitet dhe me të njëjtin këmbgulje dhe reformimi i kodit zgjedhor. Dhe referuar kodit zgjedhor, qëndrimi i Frymës së Re Demokratike përmbledhet në tre pika kryesore. E para është absolutisht e domosdoshme që të ketë një korrektim kombëtar, pasi sistemi aktual nuk garanton ato që quhet parimi kushtetues i barazisë votës. Nga ana tjetër është shumë jetike në rast se duam të shkëputemi një herë për gjithmonë nga zgjedhje problematike, duhet urgjentisht të hiqet administrimi partijak, administrimi politik i procesit zgjedhor. Që do të thotë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, këtu janë element teknik më pas, ekziston apo nuk ekziston, nuk duhet të jetë me përfaqësues politik. Komisionet e votimit, komisionet e numërimit votave nuk duhet të jenë me militant partijak. I gjithë procesi duhet të jetë të administrohet nga njerëz cilët kanë profesionin e tyre, mund të jenë jurist, mund të jenë avokat, mund të jenë prokuror, mund të jenë arsimtar. Njerëz cilët dinë ta lexojnë ligjin, dinë ta kuptojnë, mbajnë përgjegjësi në rast se shkelin ligjin, në rastin konkret kodin zgjedhor. Dhe sigurisht gjitha palët, ato që hynë në këtë lloj gare, do të duhet të miratojnë ato rezultat, aty ku mund të ketë kontestime, kodi mund të parashikojë, janë element teknik, se si verifikohet rezultati, dhe elementi i tretë ka të bëjë me listat e hapura. Në rast, këto janë tre propozime në rast se qëndrojmë gjithmonë brenda këtij sistemi zgjedhor që kemi, pasi nuk besoj se do të ketë një kthim në ato që në gjykimin tim personal, kodi i vitit 2005 ka qenë një kod shumë herë më i mirë, ai përfaqësimit me 100 zona të drejtë për drejta, 40 proporcionale. Luftë vërtet. Më jetë dhe mos duket sigurisht vonë edhe për këtë reformë zgjedhore. Jo, unë do të... E qenë iniciative vetë krye parlamentarit, kjo drejtuar gjithë grupeve parlamentare. Ndoshta meta më shumë se kushdo tjetër e ka vuajtur, do më dhe në lësia, dhe unë mua më pëlqen jashma se kjo analizë që bëri zoti Oketa, sepse është momenti më shumë se kur që të gjitha partit aktore pjesëmarrëse të kësaj të këtij grupimi politik në Shqipëri duhet të marrin atë që meritojnë. Lëvizja Socialiste për Integrim ishte partia më e goditur nga ligji 2008-s dhe pikërisht Berisha dhe Rama e bën atë ligj pikërisht për të goditur Lëvizjen Socialiste për Integrim, pasi e shikonin si kundërshtare të fuqishme në çarjen e votave. Për analogji, dhe në zgjedhjet e fundit unë kam ndjekur dhe i kam statistikat, partia e Zotit Topi ka diku tek 38.000 vota në mos gaboj. 30 ca mijë vota. Duke pasur një koeficient 9.700 vota për një deputet, minimalisht duhet të kishte sot 4 deputet në parlament. Nuk ka asnjë kush i ka marrë këta 4 deputet. Ku është vota e atij që ka votuar për partinë e Zotit Topi dhe Zotit Oketa? Kush e ka marrë? Ora, votën unë e kam dhënë për këtë zotrin, nuk e kam dhënë për ta marrë ai tjetri.
Pra çfarë bën makinacionet e tilla, bën manipulime të votës. Ne në vendvesojmë votën Gerti. Qoftë gjithçka në këtë vend dhe gjithçka në këtë botë fillon nga ajo fleta e votës dhe nga ajo kutia. Ajo votë e cila konsiderohet një letër e zakonshme, nesër konvertohet në pushtet, në para, në krim, në të mira, në të gjithë, në gjithçka që ka kjo botë dhe kjo rrudhë, është pikërisht e ka zanafillin nga ajo fleta e votimit, të cilën ne e nënvesojmë në një pjesë raste, por edhe nga i grabisin në mënyra nga më të ndryshmet, vetë politikanët të cilët pasi kanë bërë zullumet e tyre, duan që të rimbajnë pushtetin me dhunë. Prandaj edhe Zoti Meta dhe Lëvizja Socialiste për Integrim e ka vënë primare që brenda këtyre 2 muajve të kaloj dhe të miratoj kodin e ri, miratoj ligjin, dhe unë do të isha plotësisht dakord me këtë që tha Zoti Oketa, për të pasur një sistem, jo 140, po për të pasur të pastër kombëtar nga veriu në jug. Çdo vot, qoftë aty që është në Tropoj, qoftë aty në Skrapar, qoftë aty në Saran, është e vlefshme dhe ka vlerë. Le të merret, le të konvertohet, sepse është e pafalshme që ti sot ke 130 e cami vota të Zotit Topi, 20 e cami të Zotit Spaiu, 100 e cami vota të aleatëve të majtë brenda koalicionit që s'ka marrë asnjë votë. Dhe nga krau tjetër pastaj ka dhe një lloj papërgjegjshmërie që ti merr votat, rri me një parti, i merr këto votat, ikën dhe kërkon pushtet në krau tjetër. Po prit, nuk ti kam deleguar votat që ti më marrësh dhe të bësh koalicion me një parti tjetër. Mos e zhvon Zoti Oketa, pa kam përshtypjen se zgjedhjet po trokasin. Aha. Zgjedhjet janë në 2017. Po. Po, e shikon se çfarë peripecish po kalon një reform tjetër, po kaq e rëndësishme. Në rast se ka vullnet politik për të bërë gjërat siç duhet, atëherë sigurisht nuk është vonë. Në rast se ky vullnet mungon, në rast se do të vazhdohet me të njëjtat kalkulime politike, si të reduktojmë numrin e përfaqësuesve apo e partive politike në kuvend, atëherë sigurisht mund të lihen edhe 10 vjet në dispozicion dhe politika shqiptare mund të vazhdojë me të njëjtën histori edhe të mos realizojë këtë reformë. Ktu kur i referohemi kodit zgjedhor dhe duhet të jem shumë i sinqert në këtë pikë, nuk bëhet fjalë thjesht për fatin politik të Frymës së Re Demokratike. Nuk na shqetëson kjo gjë. Sigurisht që ne duam që votat tona të konvertohen në mandate. Por kjo të ka të bëjë më tepër me parime themelore demokratike. Sot është Fryma e Re Demokratike, nesër mund të bije një force tjetër. Fakti që kemi një kuvend të tillë, unë personalisht kam qenë deputet 2005-2009, 2009-2013. Ka qenë shumë herë më funksional raporti kuvendi i Shqipërisë në 2005-2009, pavarësisht se kishte numër të madh forcës politike. Qoftë njëri kamp, qoftë kampi tjetër, ishin të detyruar të respektonin identitetet e aleatëve tyre, të ruanin balanca politike midis forcave që bënin pjesë në koalicionet përkatëse. Sot nuk shihet më një gjë e tillë. Institucioni i Kuvendit të Shqipërisë, përveç faktit që etiketohet si kriminalizuar, ka një nivel mjeran të një pjesë të konsiderueshme të deputetëve. Mblidhet një herë në javë, askush nuk diskuton më për këtë çështje. Në rast se do të shikohet rregullorja e kuvendit, apo në rast se i referohemi periudhës 2005-2009, edhe më përpara, mblidhet dy herë në javë. Rregullorja parashikon që të ketë edhe një seancë të veçantë në rast të interpelancash, debatesh etj., që mund të shkonte edhe 3 herë në javë të mblidhej kuvendi i Shqipërisë. Sot mblidhet një herë në javë, flasin 3-4 vetë. Baroj, dhe bile më tepër, shihet njerëzit e ndjekin zhvillimet e kuvendit për show, për batuta, ku edhe lajmet në rast se, besoj, jo në rast se ju i shikoni, i ndisni, jeni dhe pjesë të tyre, titujve të gazetave, më tepër fokusohen tek batutat, se sa tek çështjet themelore. Pak kush flet sot për ekonominë, për punësimin, për sistemin arsimor, sigurisht flitet vetëm kur afrohet ajo data e maturës, jo formulari A3 u bë formulari A6, jo do të plotësojnë në mënyrë tillë, dhe ne që i ndjekim zhvillimet politike, kur vjen puna që mendojmë për arsimimin e fëmijëve tanë, shpeshherë nuk e kemi shumë të qartë se si po evolon ky lloj sistemi, pasi duke mbetur ke sistemi arsimor,
spaku në këto 10 vitet e fundit, çdo 2 vite ka pasur një ndryshim, herë për mirë, herë për keq të vetë sistemit. Dhe normalisht këto duhet të ishin çështjet kryesore që duhet zinin edhe debatin kryesor, qoftë politik, qoftë në parlament, por dhe në media, midis opinionistëve të ndryshëm. Çështja e punësimit, perspektiva e zhvillimit ekonomik Shqipërisë, cilët do të jenë sektorët që me gjithë vështirësitë ekonomike mbar botërore, krizën mbar botërore apo rajonale, ku biznesi shqiptar, ekonomia shqiptare mund t'i çojë energjitë e saj në vitin 2016, ku qytetarët shqiptar mund të fokusohen, mund të orientohen për të punësuar. Pra interesat e qytetarëve, ato gjërat konkrete. Gjërat konkrete, të cilat, që nuk diskutojnë. Të cilat i mbulon kanë ja 3 muaj apo më shumë reforma në drejtësi, byroja e timit, pastaj do dali reforma zgjedhore, reforma zgjedhore. Kështu që shkurt lutem sepse më duhet ta mbyllim, ngjall lutem. Po, i vetmi problem që dua un përsëriti, kthem është problemi me dy fjalë, vetëm i kodit zgjedhor. Po. Nëse ky vend nuk do të bëjë një kod zgjedhor efikas, ku secili të gjej veten, dhe ky kod zgjedhor të ketë në atë parlament përfaqësimin sipas votave, jo vetëm për sa i përket numrit, por edhe dinjitetit, Shqipëria do të ketë shumë probleme. Ka probleme sot partitë politike, se shohim rrien me grushta blushi, pse vetë kërkon të kanë doj brenda partisë vet. Nuk janë laur me grushta, po fjala bie. Fjala bie. Del dhe ai tjetri dhe ne sot kemi një analizë nga Kastriot Myftari, vin Mujahidin dhe ti nuk e di, ora çfarë janë këta, pse duhet vin? Dhe kush do i sjelli këta njerë? Pra pikërisht, duke qenë i përfaqësuar vendi, deputetët, partitë politike me deputet në kuvendin e Shqipërisë, secili do flasi fjalën e vet, do ta thot pa frikë dhe pa servilizëm të kujdo qoftë të brendshëm faktor apo të jashtë. Mirë, jo faleminderit, zotë Gjeta, faleminderit. Faleminderit. Shkojmë më njëherë në publicitet, kemi kaluar pak limitet e kohës, natyrisht çështjet janë të një agjende të ngjeshur, shkojmë më njëherë në publicitet dhe vijojmë më tej. Rikthehemi më njëherë në studio edhe pas pjatës së sugjeruar nga shef Krenari për këtë fillim jave dhe do të shkojmë më njëherë përtej studios me Luna Metasanin, e cila çdo ditë është në terren aktive me miqjet të ftuar. Luna, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Sela, të përshëndes sot. Të frym ky flati ngrohtë apo jo Luna, edhe sot. Edhe sot Sela, por kushtet. Ku je pozicionuar kështu? Kushtet e motit nuk na favorizojnë shumë pasi fryn një erë shumë e fortë. Jemi pozicionuar pranë zonës së teleferikut, sipër në dajtë, për të bërë një pasqyrim të situatës në cilën ne ndodhemi këtu, një pasqyrë shumë të bukur të Tiranës pas meje. Ne do të flasim sot për mjedisin. Mjedisi është faktori kryesor i jetës në tokë dhe si till duhet ruajtur dhe përdorur me kujdes. Mirpo, në vende të ndryshme të botës, mjedisi ka përdorime të ndryshme, duke shkaktuar ndonjëherë dhe problematika të shumta që lidhen me qytetet e mëdha, me qarkullimin, me ndotjen në qytetit apo me katastrofa të tjera natyrore siç kanë të bëjnë me prerjen e pyjeve, ndërtimin e shumtë në disa zona apo shkatrimin e zonave ekologjike dhe të mbrojtura. Un kam kënaqësinë që në këtë transmetim të drejtë për drejtë kem profesor doktor Romeo Anxhari, pedagog në Universitetin e Tiranës. Mirëmëngjes dhe faleminderit që pranuat ftesën për këtë lidhje direkte. Mirëmëngjes. Faleminderit ju që kujtoheni të bëni emisione për mjedisin. Në fakt në emisionin e mëngjesit ne gjithmonë priremi që t'i kushtojmë një vëmendje të veçantë problematikave gjithmonë shqetësuese dhe menduam që sot të flasim për mjedisin dhe sa rrezikuar është ai realisht në Shqipëri. Po, faleminderit. Po ju thatë që është një panoramë shumë e bukur e Tiranës, që këtu, po në fakt unë nuk do ta quaj shumë e bukur, për shkakun sepse ne jemi këtu në këmbët e dajtit, pikërisht në kodrat që duhet të ishin të gjelbëruara. E nëse kamera kthehet mbrapa do shikoj pikërisht se si ka qenë kjo zonë, ka qenë një zonë e gjelbëruar. Këtu nuk flasim thjesht për faktin që nga zona e gjelbëruar është kthyer në zonë të urbanizuar, dhe për çështje etike që ishte mirë u bë keq e tjerë, por flasim për çështje jetike. Do të thënë, kjo pjesë e Tiranës është pjesë e kurorës së gjelbër të Tiranës dhe emërtohet kurorë gjelbër për faktin sepse ka shumë rëndësi jo vetëm për faktin e gjelbërimit, por edhe për faktin e sepse i ofron Tiranës mundësi të tjera, siç është ai ndrimi i ajrit për shkak të zonës ndotur, pra freskimit në verë, por edhe për faktin sepse nëse do të kishte mbetur e gjelbruar, do Tirana do kishte mundësi që të menaxhonte më mirë ujrat, rrjedhëse sipërfaqësore të saj.
Këto janë disa nga elementët që e bëjnë të rëndësishme kurorën e gjelbër Tiranës, pra nga Dajti, drejtinë për Saukut, Farkës, Kodrejt Djelit që është sot dhe mëtej, drejtinë të Jug Perëndimit. Pra, roli që ka zona që tashmë është e urbanizuar dhe ne mund të shohim se sa shëmtuar është urbanizuar, pra sa në mënyrë abuzive është ndërtuar këtu, sa në mënyrë të pa menduar, të pa planifikuar dhe të pa mençur, do të thoja, të pa koordinuar me qytetin që është ngjitur. Është ndërtuar ndoshta edhe më keq se në Tiranë, ne themi që Tirana është betonizuar, është, falim për shprehjen, është bastarduar, por këtu është, ky fenomen është edhe më i keq akoma, edhe për një fakt që do ta shpjegojmë. Pra, urbanizimi i zonave të gjelbra ne na shkakton një rritje të temperaturës në zonën në periudhën e verës me 2 gradë në raport me zonat e tjera, krijon ato që quhen ishujt e nxehtësisë urbane. Së pari dhe së dyti, çështja më e rëndësishmja është fakti që ne sot, pra, Tirana ka 2 sisteme të menaxhimit të ujërave, 2 sisteme të evadimit të ujërave të saj sipërfaqësore, është lumi i Lanës dhe lumi i Tiranës. Lumi i Lanës që kalon përmes Tiranës, të themi qendrës së saj, dhe lumi i Tiranës që kalon pak më në veri, 1 km apo 1.5 km në veri të zonës qendrës Tiranës, që edhe ai është shumë i rëndësishëm për shkak të urbanizimit që gjithë ajo pjesë ka patur. Atëherë, çfarë lidhje ka urbanizimi i egër i kësaj zone me evadimin e ujërave në Tiranë? Për llogaritjet e rregullimit të shtratit të Lanës janë bërë që në vitet 30, duke patur parasysh ose duke marrë në konsiderat, duke përllogaritur prurën maksimale të Lanës në kushtet kur gjithë kurora e Tiranës, e kodrave të Tiranës ishte zonë natyrore. Në një zonë natyrore me gjelbrim, 90% e ujit të rreshjeve shkon për të ushqyer ujrat nëntokësore. Pra, humbet nëntokë. Dhe kjo është një zonë, tu jemi në krahun si bie jug lindor të ose jug më tepër lindor të sinklinalit të Tiranës. Formacionet gjeologjike këtu janë të përshkueshme nga uji. Pra këtu uji bie dhe shkon ushqen ujrat nëntokësore. Dhe kështu që në një zonë të gjelbruar siç ka qenë në atë kohë, gjithë ujrat shkonin për të ushqyer ujrat nëntokësore dhe kështu që në lanë përfundonte vetëm 5 apo 10% e ujrave të rreshjeve. Aktualisht në lanë përfundon gati 100% e ujrave. Në zonën e urbanizuar shkon 100% e ujrave, në përjashtim të zonave ku mund të ketë ndonjë lulishta të vogël aty para pallatit. Ndërsa me sa shikojmë edhe këtu në sfond, ne urbanizimi po përparon, pra betonizimi përparon dhe betonizimi bën izolimin midis rreshjeve dhe nëntokës. Kështu që të gjithë rreshjet përfundojnë në lanë. Atëherë çfarë bën? Ne ndodhemi gjithmonë më shpesh tani përballë eventeve të përmbytjeve, pra të daljes së lanës dhe të pamundësisë së lanës për të marrë gjithë kanalizimet që janë në Tiranë. Dhe atëherë ne jemi drejt përpara dy sfidave, pra ose duhet të zgjerojmë kanalizimet e evadimit të ujrave të bardha të Tiranës, ose duhet të ndërhyjmë këtu. Pra në dyja rastet ne kemi mundësi që të ndërhyjmë. Ndoshta mund të shpjegojmë se çfarë mund të bëjmë. Fjala vjen tani që është duke u bërë plani i madh i Tiranës, ku komuna Dajt, ku ne jemi, nuk ka një plan më vetë, por ka tashmë një plan për gjithë Tiranën të përbashkët. Duhet patjetër të futen si të detyrueshme masat që ne i quajmë masat e adoptimit me ndryshimet klimatike. Një nga ato masa do të ishte, fjala vjen që asfalti ku ne jemi tani mos të ishte i papërshkueshëm nga uji, por të ishte një asfalt i përshkueshëm nga uji. Nuk ka ndryshim çmimi, është, pra nuk ka kosto për as për privatin, as për bashkinë në rastin kur i shtron, kosto shtesë, dhe nga ana tjetër bën pikërisht këtë që si thuash zbut efektin e urbanizimit, krijon mundësinë që një pjesë e ujrave të rreshjeve të evadohen me ujrat nëntokësore.
Ne tani jemi në kushtet e ndryshimeve klimatike, pra ndryshimet klimatike po ndodhin në botë, edhe në Shqipëri, do ndodhemi gjithmonë e më shumë përballë eventeve të jashtëzakonshme të rreshjeve në formë rrebeshi, pra sasi e madhe rreshjeve në njësi të kohës, brenda minutit do të bjerë më shumë se sa ka rënë. Në nivel të vjetor rreshjet mund të jenë po ato me ndryshim të vogël në drejtim të uljes, por do të rritet intensiteti në periudha të caktuara dhe atëherë ne do të përballemi pikërisht me këtë fenomen të përmbytjes në pjesën e poshtme të lanës. Luna, ju na duhet ta mbyllim. Lana është drejtvizore, është planifikuar që të jetë si një kanal i drejtë në mënyrë jo të drejtë, në mënyrë jo shkencore, po ashtu ishte, të themi shkenca viteve 30, pikërisht ashtu i planifikonte, ndërsa tani ne në pjesën nga pallati i shigjetave dhe poshtë duhet që të kemi një rregullim të shtratit të lanës me sa më shumë meandre, me sa më shumë të themi dredhza, dredhime, siç mund të quhet në gjuhën popullore, me qëllim për të ngadalsuar rrjedhën e lanës për të shpëtuar pjesën e poshtme të lanës. Luna, na duhet ta mbyllim transmetim të drejtë për drejtë. Sepse në formë përmbledhur kemi mundur të japim edhe këtë informacion që pasuroi më së miri edhe me pamjen, unë vërtet falenderoj edhe pedagogun i cili ishte i gatshëm për të pozicionuar prandajtit sot në këtë bisedë. Të përshëndes. Falenderojmë Stella, mirupafshim. Dhe sigurisht ka qenë në një mënyrë të shpejtë, miqtë dashur, megjithatë besoj kam mjaftuar për të bërë një përshkrim ashtu siç duhet të situatës dhe se si duhet përballemi me të. Do të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, do të jenë 3 mikesha që do të bashkohen pas pak me Gertin në këtë studio. Mirë, kthehemi në studio dhe do flasim për projektin Lead, se çfarë është, unë nuk e di, a kuptohet, unë e di, por e lash më tepër në këtë lloj suspanse për të ftuarat në studio. Natyrisht do të ndalemi gjatë te ky projekt i cili ka të bëjë me diçka interesante dhe ka të bëjë me leadershipin, kryesisht për të rinjt. Denada Kakeli, Lead Project Coordinator, është koordinatore e këtij projekti. Mirëmëngjes, faleminderit. Ujvara Ponari është koordinatore për alumnin pjesëmarrëse e 2 viteve në periudhën 2014-2015 dhe Klodiana Beshkus, pjesëmarrëse aktuale e këtij projekti. Mirëmëngjes. Faleminderit për prezencën në studio në këtë mëngjes. Çfarë ndodh konkretisht Denada me këtë projekt? Atëherë, programi Lead Albania është një program leadershipi, cili jep mundësi profesionistëve të rinj dhe të talentuar nga sektori privat të kenë një përvojë në procesin e qeverisjes së vendit. Pra, pjesëmarrës, të cilët janë profesionistë dhe kanë dëshirë të angazhohen dhe të jenë pjesë e procesit të politikëbërjes, kanë mundësi që të punojnë për një vit si këshilltar në institucionet publike. Institucionet me të cilat ne bashkëpunojmë janë Kryeministria, Ministri të ndryshme, Institucioni i Presidentit, Banka e Shqipërisë dhe Bashkia e Tiranës. Ky model në fakt është model i shtëpisë së bardhë, pra është një nga programet më prestigjioze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është pra White House, njohur si White House Fellows. Ka rreth mbi 50 vjet që operon pra atje dhe është shumë i suksesshëm. Ndërkohë ne në Shqipëri kemi vetëm 3 vite, por me hapa të vegjël por shumë suksesshëm deri tani. Dhe unë tani e dëgjoj ose më sakt kur më erdhi dhe informacioni, natyrisht duke përgatitur edhe pjesën e skaletës, ishte shumë interesante. Ujvara, çfarë ndodh? Ju keni qenë pjesëmarrëse në 2 vjetë para. Është kam përshtypjen jo për gjithë është i aksesueshëm. Si procedohet, si mund të shkohet, është shumë e rëndësishme kjo për ato që duan për të qenë pjesë e këtij programi, natyrisht ka ca kritere, kam përshtypjen. Kjo është një pjesë faktikisht që Denada e di më mirë, procesin e përzgjedhjes, por ti aplikon me një projekt tënd që ti mund të kesh për ta zhvilluar në një nga dekasere më të larta të qeverisë. Unë kam pas të aplikuar te Ministria e Jashtme për Drejtat e Njeriut dhe Rinia, se si të hapnim institucionin më shumë dhe të angazhonim të rinjt në këtë fushë kaq të rëndësishëm. Procesi ka qenë i gjatë, për të thënë të drejtën, ka qenë kohëgja impenjativ. Ka qenë me faza të ndryshme, do të thonë, nuk kam qenë dhe jashtë dhe ka pasur dhe mundësi që unë ta bëja edhe aplikimin nëpërmjet Skype-it. Ka qenë shumë të bashkëpunueshëm, do të thonë, në këtë aspekt. Zgjidhen persona të cilën kanë kualifikime shkolla, do të thonë, përvoja të ndryshme të tyre dhe që të sjellë diçka të re në një farë mënyrë. Nëse ke një motivim që mund të shërbejë shoqërisë tonë, kjo është një program shumë i mirë në këtë aspekt, mendoj. Shumë i mirë. Dhe me që Ujvara të bëri asist, çfarë ndodh
kryesisht tek pjesa e kritereve, Denada? Pra, kriteret që ne kemi, ato kritere kyçe, ne dëshirojmë që individ të cilët ka një përvojë të rëndësishme pra në karrierën e tyre, kanë arritjet... Ka një përvojë, për shembull, çfarë duhet bëj unë? Ti duhet të vish dhe të aplikosh tek programi Lidl Albania, i cili është i hapur gjatë periudhës 15 janar deri në 15 mars, dhe do të duhet që institucionit, pra me përvojën që ti ke, qasësh një institucionit tek të cili ti dëshiron të angazhohesh dhe të japësh kontributin tënd. Pra, ajo që është shumë e rëndësishme është individët, të cilët janë profesionistë, por dëshirojnë pra kanë kapacitet dhe potencial leadershipi, ti ata shohin një institucioni dhe të bëhen të dobishëm për ta. Të bëhen të dobishëm. Bëhen të dobishëm. Lodiana, juve po e aplikoni aktualisht. Pa. Në një farë mënyre, pse zgjodhët ose më saktë në një farë mënyre keni qenë shumë afër edhe marrjes së informacionit, pavarësisht se unë nuk është se i kam ndjekur gjitha llojet e njoftimeve, por fakt është pse zgjodhët dhe çfarë projekti zgjodhët. Atëherë, unë vi nga fusha akademike, do të thënë duke qenë se isha angazhuar disa vite në mësimdhënie dhe le të themi nga ana teorike kisha parë se në çfarë aspekt mund të kontribuoja në shoqërinë shqiptare, zgjodha atë ministri që ishte më afër fushës time të studimeve, ose profesionale që është Ministria e Jashtme, punëve të jashtme, duke qenë se unë kam mbaruar vetë për shkenca politike e marrëdhënie ndërkombëtare. Kështu që në këtë aspekt, ky është një projekt që të çon pranë institucionit ku ti vetë ndjehesh më afër, ku mund të kontribuosh më shumë dhe të marrësh më shumë nga ky institucion. Kështu që unë zgjodha këtë ministri në përmjet një projekti që kishtë të bënte kryesisht me bashkëpunimi rajonal, pra të vëndeve të Balkanit përëndimor, një fush që e njëja mirë, për cilën kisha studiuar, kisha lexuar për vite me radhë, kisha mbaruar dhe temën e doktoraturës në këtë fush, dhe prandaj të gjitha gjërat erdhe në një pikë që u përputhen dhe u bëra pjesë e programit. U bëra pjesë e programit. Çfarë ndodh brenda një viti, Ujvara? Ju e keni kaluar në dy edicionet e mëparshme. Është një vit që kalon shumë shpejt, dhe Klodiana si thash shijoje, domethënë mundohu sa më shumë të bësh. Përveç komponentit që ti je i atashuar në një nga kabinetet të institucioneve, ti ke edhe një komponent trajnimi që i bashkërindet kësaj përvoje, të cilën ti të bën të kompletohesh si një lider i arshëm për shoqërinë shqiptare. Komponenti i trajnimit ka qenë vërtet shumë i bukur sepse kemi pasur ekspertë të ndryshëm, të fushave të ndryshme, por kemi pasur një udhtim jashtë në Bruksel në një nga institucionet më të mira ose qendra më të mira për leadership që mbahet në botë. Përveç edhe aspektit që ti takon, domethënë këta njerëz, është edhe një aspekt tjetër, domethënë që ti e përmison veten në fushën tënde, po ti takon edhe njerëz rreth rrotull, për shembull, ne jemi një klasë që ose një grup që vazhdojmë bëhemi akoma dhe kjo është e rëndësishme e këtij programi që ka dhe pjesën e alumnit, do të thonë që nuk përfundon me një vit. Ne kemi krijuar jetën ton alumni, Lid Albania alumni, të cilën tani duam të krijojmë një potencial ton dhe të vazhdojmë të organizojmë aktivitetet që të shërbejnë shoqërisë civile ose shoqërisë shqiptare. Shoqërisë shqiptare dhe në një farë mënyre le ta themi më hapur dhe na da puna është e garantuar. Puna është garantuar. Se kjo është e rëndësishme, është epilogu është shumë i rëndësishëm. Puna është garantuar për një vit, pra për vitin që pjesëmarrësit janë pjesë e programit. Ata janë të punësuar si dhe të barabar si këshilltarët e tjerë në ato institucione. Se çfarë ndodh mbas një viti, ne kemi përvoja të ndryshme. Qëllimi ynë është që të rrisim të investojmë në persona të cilët në të ardhmen të jenë potencial për leadership. Ka individ të cilët vazhdojnë dhe gati më shumë se 50% e atyre që kanë përfunduar programin deri tani, vazhdojnë të jenë të angazhuar në këto institucione apo në institucione të tjera publike. Sikundër ka dhe profesionistë të tjerë të cilët vazhdojnë karrierën e tyre në sektorin privat dhe vazhdojnë të zhvillohen dhe në të ardhmen sigurisht që të këta janë potencial për leadershipin. Leadershipin, kështu që shijoje në një farë mënyrë, por fakti është që në një farë mënyrë është Klodiana edhe në dorën tuaj, kam përshtypjen që të ngjisni në ato institucione që brenda vitit do të punoni. Patjetër, qasja është disi personale. Domethënë, varet nga mënyra se si ti e merr të gjithë këtë eksperiencë. Kuptohet varet dhe nga institucioni, për shembull në rastin tim institucioni ka qenë tepër i hapur dhe shumë i kpritës për sa i përket angazhimit tim aty. Qasja është pak sa më e ngurtë në fillim dhe pastaj le të themi akujt fillojnë edhe shkrihen gjatë rrugës.
dhe kjo besoj se vlen si rregull për të gjithë, por siç e tha dhe Uivara, është një rrjet, është një rrjet bashkëpunimi i tërë. Domethënë, edhe ne të klasës, të grupit të ri kemi kemi grupin e kaluar tek i cili mund të mbështetemi për sugjerime, për këshilla, ndërkohë njohim njerëz të rinj, ndërkohë jemi në kontakt me vendimarrje, me politikë bërjen. Kështu që në tërësi programi është për mendimin tim ja vlen që të jetohet. Që të jetohet. Një vit mjafton, Uivara? Është i mjaftueshëm? Ju thatë që vini nga jashtë me studime. Është i mjaftueshëm për të plotësuar atë kuadrin, për të qenë të sigurt, për të parë se ç'ndodh në këtë shtet me këto institucione? Nëse të thonë, ti vjen me një projekt tënd specifik, kështu që për atë projekt mund të hidhen hapet, prandaj është në disa herë dhe po mbajtë, vazhdon të thonë ka këtë ndikim. Një vit është, për disa masi ka qenë mjaftueshëm, disa jo, varet nga... Ne mos ne themi shpesh që duhet të zgjatej pak më tepër. Pak më tepër. Sepse e kemi kështu si, le themi, si batut grupi, në kuptimin që me qënë se po e shijojmë dhe po e kalojmë vërtet mirë në këtë program dhe në këtë eksperiencë, do të donim të ishte pak më i gjatë. Por unë mendoj që një vit për të njohur veten në raport me institucionin, për të njohur se si funksionon institucioni, besoj se mjafton. Pse tjerat ja lëm kohën. Besoj se mjafton. Denada, deri tani, sa kanë mbetur në institucionet shtetërore? Është viti i tretë, në fakt. Është viti i tretë, në fakt, dhe nga klasa e parë dhe e dytë janë diplomuar 19 pjesëmarrës dhe aktualisht 10 prej tyre vazhdojnë të jenë të angazhuar në ose në dhjetë institucione ose në institucione të tjera publike. Pra që kanë marrë një ofertë për të bashkuar tek institucionet e tjera. Është aksesibël edhe për OJF të ndryshme, huaja të stacionuara në Shqipëri, kam përshtypjen. Programi është për individ të cilët janë profesionistë. Mund të kenë përvoja të ndryshme, si nga sektori privat, apo mund të kenë dhe përvoja të mëparshme në sektorin publik, por jo në këtë nivel, pra jo në nivelin e lartë drejtues, sepse programi këtë qëllim ka. Çfarë financon konkretisht Fondi Shqiptaro-Amerikan për ndërmarrjet? Në këtë program, kuptohet? Pra, atëherë, individët, pavarësisht se janë të gjithë, pra janë të punësuar nga fondacioni, marrëdhënia e punës dhe kontrata është nënshkruar me fondacionin, Shqiptar-Amerikan për zhvillim, natyra dhe angazhimi i tyre, natyra dhe më thënë e përfshirjes në program, është tërsisht e dedikuar në institucioneve ku ata atashohen. Pra, kryesore për ne, për programin për dhe për individet, është që ata të bëhen të dobishëm në institucionet pritse. Programin më pas i plotëson edhe pjesën e një komponentit edukimin, si që tha Uivara, që i trajnon, i përpunësin që takojnë drejtues të sektorve të ndryshëm, pra plotëson një përvoj një vjeçare. Një vjeçare, për ta vazhduar me këto, Uivara, fakta që është e domosdoshme, e mendon tashme që është e domosdoshme, pikrisht le ta themi kjo urë lidhse ndërmjet mbarimit studimeve dhe kalimit të shtetë. Duhet kjo gjë një lloj masteri më vete ky program Little Albania. Po, se të kompleton si individ plotësisht. Nëse nuk ke një përvojë në shtet, është diçka do të thonë që ti mund ta mësosh. Nëse ke një ide dhe mund ta krijosh, kjo është mundësia që ti shkon dhe ata shohësh në këtë nivel të lartë qeveritar që ta plotësosh këtë dëshirë tënde. Në çfarë institucioni keni shkuar ju? Unë kam qenë pranë Ministrisë së Jashtme. Pranë Ministrisë së Jashtme, do aty ku keni zgjedhur projektin, po, sepse thatë edhe për projekt. Nuk është më se domosdoshme një diçka e tillë. Është diçka që kemi parë në Amerikë ka pasur shumë sukses, është diçka që jemi mundësi të rinjve që ka një ide për të krijuar ose shohin një mangësi në shoqërinë civile ose në shoqërinë shqiptare që mund të jepet kjo mundësi për ta zhvilluar ose për të ndihmuar në këtë nivel, është në këtë nivel. Një mënyrë tjetër, Klodiana, për të mësuar më shumë jetën administratën publike. Pa tjetër. Unë mund të flasë për eksperiencën time personale. Unë jam me atashuar pranë kabinetit, por edhe pranë qëndrës e ekselencës, që është një qëndrë pranë Ministrisë Punëve të Jashtme, e cila organizon shumë aktivitete në lidhje me politikën e jashtme, me rajonin, me shumë fushat të ndryshme, dhe në këtë le themi pozicionim tim dual të dy anshëm, unë jam gjendur shumë mirë, faktikisht. Dhe ideja është kjo që është një mundësi jo vetëm për të aplikuar idetë tua, risit, ose programet që mund të kesh si një i ri në shoqërinë tonë, por njëkohësisht edhe për të mësuar disi se si funksionon edhe administrata publike në lidhje me vendimarrjen. Për të parë që nga jashtë ndonjëherë gjërat duken shumë të thjeshta,
duken shumë të bëshme, po ndërkohë që je aty, kupton të gjithë komplikimet e rastit dhe të gjithë vështirësitë për të realizuar ato gjëra që nga jashtë duken të thjeshta. Dhe kjo është e rëndësishme. No. Dhe për sa kohë do të vazhdoj? Si projekt? Programi është i buxhetuar për 5 vjet, por duket që ka një angazhim dhe një dëshirë për ta vazhduar dhe për ta çuar edhe më tej. Për ta çuar edhe më tej dhe në aspektin e frekuentimit? Në aspektin e frekuentimit ne shohim që ka shumë interes. Ka aplikime, domethënë ka një numër të lartë individësh që i afrohen programit, sigurisht jo të gjithë arrin të bëhen pjesë e aplikimit. Ka numri që ne pranojmë çdo vit është maksimumi 10. 10 çdo vit. Ndërkohë që kemi rreth 300 deri në 500 të interesuar që aplikojnë për të bërë pjesë e programit. Ka një komision të posaçëm që merret në... Ka një komision të posaçëm i cili pra aplikimi kalon në disa faza. Është faza e parë e cila aplikohet nëpërmjet një sistemi, pra krijohen të dhënat, hartohet një propozim siç e shpjegoi edhe Ujvara për institucionin pritës. Dhe më pas është një intervistë me panelin e programit, pra një panel i ngritur nga stafi i programit dhe nga fondacioni. Dhe pjesa më kyçe është komisioni për zgjedhësh. Pra janë ata, janë individ të cilët kanë një përvojë si profesionale, ashtu dhe në drejtim, pra ashtu dhe në leadership, të cilët bëhen pjesë në mënyrë vullnetare në komisionin e për zgjedhës dhe janë ata që vendosin pasaj për ata individ, për 10 individët që ja propozojnë institucioneve pritëse. Pritëse. Më pas kalohet një intervistë me titullarët e këtyre institucione, ministër apo drejtor kabinetesh. Dhe janë ata që në fund vendosin nëse do t'i presin pjesëmarrësit për një vit në sesionet e tyre. Kështu që ne veçanërisht falenderojmë ata, sepse pa ata bashkëpunimi nuk do ishte kaq i suksesshëm. Mirë, faleminderit Denata. Faleminderit. Denata, faleminderit, po vazhdoj, shijoje këtë histori derisa sa të kesh punësi, me që i besoj Ujvarës sepse ka kaluar vetë këtë. Dhe kam përshtypjen edhe ti po e konstaton. Mirë. Folëm për Lidl Albania, një projekt shumë interesant dhe ku qasja është e madhe, pranohen vetëm 10, si kundër Denata e Përcolli, që është koordinatore e projektit, pranohen 10, aplikimet janë të shumta, bëni kujdes dhe në një farë mënyrë është edhe momenti për të bërë diferencën e të arsimuarit në vend dhe të arsimuarit jashtë. Është shumë e rëndësishme dhe në një farë mënyre konstaton nivelin e një formimi profesional të arsimit lartë të kushdo qoftë. Por iniciativa është e vlefshme. Këtu kemi përfunduar, faleminderit. Ishte gjithçka për sot. Do takohemi nesër, si çdo mëngjes në orën 7. Mirupafshim.